Po ja, si që që jo. Këto janë rrugët. Gjithë atje e shtranë në asfalt, këte pastaj kanë e banë e shpëstruar. Ne kemi problem se na vjen ujë që nga ndeza, e na hyp në shtëpi na kalon. E kemi një problem që ashtu të mbushën kanalet, janë bashkuar kanalet, edhe na hyp në shtëpi ujë. E ujtë e pishme, e suallja ku janë, s'ka sjell, parat e paguam ato taksat vetë, kemi si lagje, kemi marrë që në kone që ko për sistem. Tash unë e marrë me pompë, jemi një 10 familje, kem e marrë qatë e ko për sistemi, e sjellim këtu në depo të shpërndajmë tash këtu. Se zi ata i suall, po nuk e është depo me defekton. Po e tash në dimër është me problem, po. Se është kështu tash, gjithë kështu ka është tamam e shtruar. Tash unaza që është kështu, nuk është e shtruar. Kështu mund të jetë rreth 60 familje. Po e, të gjithë zo mos neve se mirë se ne shtruan këta, po kjo lagja këte huam ka problem. Besa s'veke makinë e plirave tja këtu, dhe këtu vjen makinë e plirave. Që me randeza s'ven kosh se s'ka s'vete makinë. Shumë rrallë në njërë kur ka në një punë si punë e votave. Mund të vinë, të thonë në një llaf. Po kështu herët e tjera jo, nuk bëhet. Ne i dim vetë vështirësitë, se njëri tjetër nuk i dim vështirësitë. Vetëm ne që vuajmë i dim. Rrogë gjë, mos e thash jo, vetëm me vojtje, vetëm me mundim. Këtu kanë ardhur të ato herë, s'kanë hedhur një karrocë çakull leqe, ishte plani, po sa fonte kanë marrë. Fontet i kanë marrë, për shembull, 5-6 herë, po edhe gjë s'është bërë. Jam 70 vjet, nuk ka asnjë lloj festimi. E këtu bëhet me partitë. Këtu bëjnë dallime për shumë gjëra. Prandaj, do të them që këtu është katastrofë.